Është gabim i madh dhe është e papranueshme me të ardhë dhe dikush me thonë, o, hoxhë efendi, po filani be atij falen pesë vaktet, mirë, po nuk është i mirë me kojshi, nuk është i mirë me shoqëri, nuk është i mirë në biznes, nuk është i mirë në shit, shitblerje, nuk është i mirë në treg, nuk është i mirë aty, apo këtu, a, a shumë e rëndë do thotë kjo. Nuk është i mirë me mexhanikun, nuk është i mirë me atë apo me këtë. A shumë e rëndë do thotë kjo. Hmm? Andaj, sirat al mustaqim, rruga e drejtë, nuk është vetëm të falemi, apo të falemi në mihrab. Ajo është sakrificë e përgjithshme. Sirat al mustaqim, rruga e drejtë, është sakrificë e përgjithshme dhe e përjetshme. Në çdo kohë, në çdo vend, në çdo profesion, në çdo kohë, kudo që të gjindesh, kudo që të ndodhesh, ti duhet me qenë në rrugën e drejtë.